me bëjmë. Dikush e rrev grua dhe grua nga dashnia që ka ose nga familja që kanë kriju dhe fëmijët e toleron, heshtën dhe vazhdon jetën përpara. Jam e sigurt që mund të jenë minimalisht 40% i grave në përbot që burrat e vetë dhunojnë fizikisht, jo patjetër çdo ditë, po mund ndodhe një herë në javë, një herë muaj, qoftë edhe një herë në vit, edhe prap durojnë se e dinë që për dashni, për familje, për fëmijë, disa probleme momentale që janë kalueshme i te i kalojnë. Çdo javë më mrrej mua me duru për fëmijë. Ngone budallakun. Po mund të ketë gra që ke trajtohen nga burrat, po dhe aty në duhet mi boftes me thonë një mashkull që të qënë dorë me ty nuk ka respekt për ty. Ngone budallakun, imagjino me bo më shku kjo në finale, kjo me qenë arsye qysh mu mësush është një ajon se ma hupi edhe fillin për budallaku që e thot pigojes. Nga në budallakun të qa ka lidhe që të re njerë njafta, njerë mujta, njerë veta, të re ka pak e, ty më pak shema, o dashni është ajo, kap stupti, dashni vere, kap boksin, dashni vere, aje budall marë, hekni mërë këta bërloga për aty, hekni mërë, a një budall marë,